Fillimisht do të komentoni pak vendimin që ka marrë sot gjykata e Tiranës për sa i përket ndryshimeve statutore që u morën në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike të datës 2 shtator, të cilat gjykata vendosi kuvendi që do të pezullojnë derisa të merret vendimi i gjykatës së lartë për ta shtuquajtur mbulën e Partisë Demokratike. Si është ky vendim për ju? Si e lexoni? Ky vendim në thelb, nëse do ta shpjegoj pak nga pikpamja ligjore, pa sa më lejohet, si jo jurist. Ka të bëjë me faktin që çështja tashmë do gjykohet vetëm në themel, pra nuk do trajtohet më nga gjykata shqiptare si çështje të ndarja regjistrime kuvendesh, siç e kërkon pak ligji partit politike, që në fakt vlen kur nuk ka konflikte, kur nuk ka, po themi, mosmarrveshje, por meqense kemi një mosmarrveshje për tjetër subjekt, do të them edhe kam thënë edhe para se tulesha në këtë funksion, e mira është të ketë një shqyrtim një herë mirë të çështjes, pra kush e ka të drejtën për drejtuar partinë politike. Të bëjmë konkretisht e vendimi sotëm. Vendimi sotëm nuk le as nuk bën asgjë tjetër, vetëm lën fuqi gjendjen juridike që është në regjistrin e partive politike pranë gjykatës Tiranës, kryetari i Partisë Demokratike vijon të jetë Lulzim Basha që nga viti që nga korriku i vitit 2021 dhe është në fuqi kjo gjendje juridike dhe statuti i atij viti nga pikpamja e raporteve me institucionet. Kuptoj. Në raportet e brendshme vazhdon. Po ashtu, e njëjta situatë. Partia Demokratike është ajo që është me forumet. Po përse nxitoi Partia Demokratike për të kërkuar regjistrimin e këtyre ndryshimeve statutore, pa u marr, le të themi, vendimi, pa dal vendimi i gjykatës së lartë. Atëherë këtu nuk nxiton më askush, Bruna, ne bëjmë detyrën tonë siç e kërkon ligji. Pastaj gjykata që çmon kështu këtë çështje. Pra, ligji partit politike e quan regjistrimin e akteve që dalin nga një kuvend, që është zgjedhja kryetarit dhe statutit, nuk regjistron asgjë tjetër, as heta e përgjithshme, as Këshillin Kombëtar, asgjë tjetër, i pasqyron në mënyrë rutinore çdo 4 vjet si rregull vendimet që merr kuvendi një partie ose kongresi. Pa. Një partie, varet si e quajnë ata organin më të lartë që njeh ligji partit politike. Pra, regjistrohet kryetari dhe statuti i ri, ndryshime statutore, po themi. Asgjë tjetër, kështu që kjo shampanja, ky gazi që ka marr po themi ky gëzim i pa vend i foltores. Ka qenë pezullim, ëh? Sot. Po ju mos ka pezullohet Lulzim Basha. Ka patur edhe tetë të tjerë. Problemi ata duhet të gëzoni, ka qenë thjesht interpretim politik atëre. I ka utjetë. Jo, nuk është, shikoj. Nuk është as interpretim politik as ligjor. Është një fake news, e than tamam, sepse nuk ndryshon asgjë nga pikpamja legale, ligjore. Asgjë nuk ka ndryshuar nga gjendja e cilën jemi sot. Partia Demokratike është një është regjistruar në qytet të Tiranës, drejtuesi i saj është zoti Lulzim Basha, dhe statuti i partisë ai miratuar në 2021. Pastaj ne brenda për vendimet që kemi marrë dhe për largimin e deputetëve që kanë ndërmarrë aksione ligjore kundër Partisë Demokratike në kuvend, sa e kanë qenë për shtim, unë ta mbledhem me shumë korrektese kam quajtur plotësimi dëshirës atyre deputetëve që nuk duan të jenë më aty. Nuk duan të jenë pjesë e Partisë Demokratike, duan të ndjekin një projekt të zotit Berisha, shumë mirë. Rruga e mbar nuk kemi asgjë kundër. Mirë do ishte të ishin aty se janë zgjedhur me votat e demokratëve dhe Partisë Demokratike, se votat janë marrë me siglën e PD-s. Po. Nuk janë marrë në një sigël të zotit Berisha, me gjithë respektin për të. Okej. Kështu që mos hyjmë në diskutimin. Pra nuk ndryshon asgjë nga kjo pikpamje dhe jemi aty ku ishim.